Prezi, përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni zëvendës presidenti Federatës Shqiptare të Boksit, njëkohësisht edhe presidenti i ekipit të UTA. Çfarë mund të thoni për këtë boks? Si paraqitet situata në këtë boks? Duke marrë parasysh faktin që jashtë shtetit po ndjehemi sportistë shumë të mirë. Atëherë, ky është një sport shumë i bukur. Duke parë që gjithë rinia tashi po fillojnë të organizohen dhe gjithë po hyjnë janë bërë dashamirë të këtij sporti. Dhe ne po arrim të i përkrajmë gjithmonë sa kemi mundësin. Flasim që si federatë e boksit shqiptar, që është edhe kolegu im, që është presidenti Florent Galilopsis, që përkushtohet shumë për këtë gjë dhe mundohet dhe a i vëm nga në vetë me më përkushtu, me më sa më shumë, pavërësi se kjo është që jepë shtetion, për shumë, nuk është se kemi një krah shumë të madhë në këtë gjëra, por me gjithë me bashkëpunimin të gjëra e munduar gjithmonë që të qisim sportistat mirë, duke shkuar edhe në Europë, në kabinatë europiane, në mesletaret, botëroret, si që patëm dhe ca, patëm një shemë shumë të bukur të Alban Bekiri që që doli i tretë kampion bote, që në nderoj me këte fitore, dhe kështu kemi dhe shumë sportistat tjerë të nga shumë qytetet, që janë në nivelin shumë gratë që pretendojmë shumë në talë në kabinatë të tjera. Qile është grupë mosha, Fredi, që është më... që spikat më shumë? Atëherë, dhe të që jemi ke këto U14-at, U18-at, këto e moshët që spikatë më shumë, se dukurit më tepër, për nuk shofë një përkraj dhe hikin shumë jashtë. Si nga ekonomike, si nga përkraj e shtetit që nuk ka një farë përkraj, gjithë të nuk është nivelli që duhet, që ati që kërkojmë mëne. Si që përmenda shparë, puna kolegu tim që i bën luft në shumë gjera fulisht, që i themi ne, mundohet shumë, ndimon shumë, jashtë mase, sportistat, me atët vetën, dhe nga buxheti vetë, ose me sponsorit, me këto gjera, po prapë nuk arrit ajo, po nuk patë e përkrajnë, ndimon nga shtiri onë, gjithë tjetë, aj që duhet, a guda. Përse i përket ekipit të Teutës, si paraqitet situata aty? Ka talente? Ka element të cilësor? Atëherë, ne kemi shumë element mirë në ekipit e UTA-s dhe ne ishim po këto që fitum me U14 atë fitum të shi kabinatit, po dhe vjetë ne fitum po shukë, po dy vjetë rjeshtë rralë si ne fitum kabinatit, kemi sportistë mirë që dhe pretendojmë shumë këto. Po kjo është falë punës të i trajnerit që ne kemi këtu, që është në tonë Kikri, që punën fort dhe i përkushtohet jashtë mase, se është edhe loqë për shumë. Nuk është që të tushë gjimon, po, kjo është bësi prindi dytë për këto fëmijë, që me sa shofën në, që i rrinë parë, mrapës dhe gjo, ta është që përgushtohet jashtë mase. Si janë kushtet e punës këto? Atë, falin tonit që është trajneri, dhe kjo vjen nga gjenerata e sporteve që i ati ka që sportistë kampion notë Tim Kikri, që e ndimon shumë të që e ka përsu kushtët komplet palesë, është një palesë të luksi, që unë kam bredë Europën, në për tonë ndjejë që gjërë që këna pa, të dhe palesë nga rindot, është shumë e fështirë. Kjo palesë është ekipit Titan, në ka? është ekipit Titans, përfajsojmë të UTA-n me këte, po këtë kohë është kryu dhe ekipit Titans. Po ekipit Titans si përjetë? Dhe ekipit Titans është shumë mirë me këta qëri, ka boksia shumë të mirë që ne pretendojmë të ecim me këto, po të tashë dhe je që ne nuk kemi përkraje si nga biznezet, si nga dhe familjarët, aqë fuqi kanë që mund të ndimojnë filjarët që kjo është gjithë që. Pse është një, duke marë parasysh faktin që jeni edhe zëvendës presidenti federatës, pse kemi mbritur në këtë pikë, në këtë disiplinë, ndërkohë që disiplinat dhe tjera për ecim pak për para? Atëherë, jam dëshërmiri boksit, që e bërqej shumë, e me pasionu mas boksit. Kam dhe fëmin, kam qunë, Gracianë Shoshi që vazhdojnë boksin, ka ju që moshën 50 gjus, kam dhe gocën që vazhdojnë me kick boksin, vetë kam qenë mund si ekipit lokomotivës, kam qenë kampion bërdusin, dhe kështu shkonë gjimo me gjenashkën dhe gjohë që pasionu shumë atëve që në bëndjit të hecim për parë dhe të jatë mikra këtyrin të rinisë, që të afronë nësëmë shumë në palesën tonë, boksojnë, ose dhe sportet tjera, të largonë nga gjeset e kia. Një parë mënyrë shërben për mirë?
normal, kjo është më tepër gjithsa ajo që plus pasion që ne kemi për boksin dhe kemi qenë të miqërisim, ti shohim sa më lart të mbrojnë ngjyrat e flamurit, ngjyrat kuqezi në gjithë botën. Siç po dalin edhe sportista që trajnohemi me Fran Markun, me Ketat, e shumë e shumë tjerë që janë sportistë që ne trajnohemi. Ndërkohë që kjo disiplinë prendi disa vite më parë, u duk sikur po shkonte drejt degradimit, jo vetëm vendin tonë, po marë parasysh edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nxirin me 10-ra qindra boksier të mëdhenj. Tash më sikur disa vite e lanë, e braktisin këtë lloj sporti, nga frika, përse? Kjo nuk është një sport i frikshëm. Kjo është një sport burror, është një sport shumë i pasër, dhe nuk është ajo që mendohet. Ne që shohim jashtë, paktën e shohim si sport agresiv, nuk është ai sport. Kjo është sport shumë i bukur që ka kënaqësi. Përpara se të bëhet një duel, kapin qafë dhe kur marrin kapin për zyrin qafë. Sigur nuk ka ndodhur asgjë. Çfarë ndodh? Ndodhi atë minutat e ringut dhe kjo ishte gjithë ajo që pastaj. Ktu boksi filloi vonë në Shqipëri, ne nuk e kuptoshim, ne shihshim një sy tjetër. Kupton? Jemi ne, nda si federatë, nda si presore të gjithë që po punojmë do pa afrojmë shumë zanës që jemi në këtë pikë që palesa jonë ka gati ke 100 sa boksier. Të mendojmë pozitivisht, si e shikoni të ardhmën e këti sporti? Atëre, në Shqipëri këtë ka një pasion shumë të rrive. Ka një pasion që dhe shumë kërkojnë në me i fjallë duke pa dhe boksierat e vjetër, të gjënë dhe ku që futmin dhe ta isha dhe si Tajsoni, ose si tjetër që mund të diskutohen, si jemë të mëjtë janë të boksit botëror. Dhe kemi shumë kërkesa nga rinje që vinë dhe boksojnë. Pasaj e invajt dhe nga kushtet ekonomike gjëra që janë qikë dopta dhe... Se kjo është një sport që do dhe kushtet ekonomike, do ushqim, do disiplin, do... Kërkon shumë investim, është sport që kërkon shumë investim. Ne me atë tonë mundohemi kërë kemi të sportistat mirë që t'i shovim, t'i limojim, si nga në ekonomike këtë gjëra. Dhe që arritëm dhe e këtë pikë që kemi bërë shumë boksiera. Për të cilat janë objektivat në vazhdim? Atëherë, ne për gjatë boksit që merim dhe servisim këto, ne bëjmë evenimentet fuqishme, çdo vit, në palatë sportit, ku bëtë 2 vjetë patë më pandemin që ishim ndaluar, që organizojmë me boksierat nga jashtë, boksierat tonë, një evenimet fuqishme, me sponsor një animojnë, dhe qa vinë të ardhë dhe këti sponsorizimi, ne kemi marë si për madhës shpinë e fëmijës që ndodhë të shkozet dursit. Edhe imi drenatorë të ati dhe që gjimon dhurata për shpinë e fëmijës. Po nuk klasim sa si e dhvoj, klasim një shka dhe imi gjimon me shpinë e fëmijës. Fredi, kjo është një disiplin që do vullnet, do nervat forta, do përkushtim. Cili është një mesazh ju do t'i drejtonit qoftë qeverisë, por edhe bizneseve? Atëherë, për para flasim me një drejtonit qeverisë që jo vetëm boksin, po dhe zdo një sportin, se zdo një ka dëshirën e vetë, nuk mund t'a komandosh këtë boksin dhe këtë basketbolin, anë, që sportin qikon një sy tjetër, si që qikon bota për gjithë sportistët. Se edhe ne kërkojmë ndihmë. Nuk mund të majë bagë një trajner boksë, një trajner basketbolli, për të sajë që këto e vujnë me shpirt, kër i rrisin vetë, dhe në anë ekonomike, nuk e qënë të latë, nuk e qënë në kabinat e Europian. Është shumë e vështirë kjo. Qëtë, ne mungojnë edhe aktivitetet ndërkomtare? Është e vështirë për të shkuar atje? Pse është e vështirë? Atje, unë të flasë me bini dhe me prodat plota, që presorin të kikërit, me një të ardhme që ka të... Jo djetë me fjallë me një supermarket vogël që ka një minimarket që ka, bashkë me tjatë në vetë, ka qurë në bitë 3-4 herë në përkabinat e Europian, ka qurë sportistët vetë me fonde dhe veta, pa ndimin e familjes të sportistët, kuptan? Por, kjo nuk arrijet gjimone, kuptan? Ne thash, nuk kemi nga qeveria, nuk kemi asë italë, asë i gjo, federatë nuk ka fajnë këtë mese. E një qeveria si federatë këta? Po, e njef. Fondë janë voglë, të thash edhe presidenti që është miku im, që e presidenti një zëvëndës, mundohet shumë dhe mos temi që edhe investon nga në vetë. Si që investoj unë, edhe investon nga në vetë, dhe mundohet shumë gjërë, po nuk arrim do të gjërë. Thash falë,
presori që është ma soj ma këmgulli që ka investu ka bërë, që është... E parë bulnetë dhe dafë mirësishtë, dhe po normal, kjo është vërtet, kjo është vërtet. Që... Ndryshe nuk mund të zhvillohesh kjo jo, disipline. Jo, asiher, asiher. Dhe duke inkuraju të sportistëve që të vazhdojnë për më lartë. Profesor, rreth një javë më parë, pikërisht në këtë palestër, u zhvillua kampionati kombëtar. Si shkoi? Përshëndetje e herë, faleminderit që keni ardhmën e publikuar dhe këtë lajmë kaq të bukur. Kampionati kombëtar shqiptar u zhvillua para një jave në palestrën tonë, pikërisht këtu, këtë ambient. Është një kënaqësi e madhe, u shpallëm ekip kampion, ekipi më i mirë, duke pas një rivalizim shumë të fort nga ekipi studenti. Shpresojmë që të vazhdojmë të objektiva. Sa ekipe morën pjesë këtu? Morën pjesë 10 ekipe. Pra ishte një event i madh? Ishte një event i federatës, kampionat kombëtar. Ishin 10 ekipe kombëtare në grup moshat U14. Ishte një kënaqësi shumë e bukur, e cila u shpallën dhe boksieri më i mirë i grup moshës Ledion Kolaj. Kjo është një kënaqësi e dyfisht e cila vjen edhe fal punës që ne kena bërë që një janar dhe deri kur vjen rezultati. Cilat ishin objektivat dhe a u realizuan ato në këtë kampionat? Realisht me këtë grup moshën ne kemi dy vite rradhazi që vazhdojmë kemi rezultate pozitive. Pa dyshim ne ishim pretendent kryesor për ekip kampion, duke vënë në dukje edhe ekipin e studentëve që kishte një rezultat shumë kërkues, që ishin bashkuar edhe katër ekipe bashkë. Ne realizuam objektivet tona duke u shpallë 6 kampion, Emanuel Deda, Ledion Kola, Giulio Bajrami, Edison Prekndrekaj, Akil Mezani, edhe Drilon Hatia. Të gjithë sportistët dolën ekip boksier kampion edhe Drilon edhe Ledi Kola doli boksier me mirë aktivitetit. Cilat janë grup moshat që janë që spikasin më shumë të këtë UTA? Të UTA realisht të vitet e fundit ka pas boksier shumë shumë të mirë. Por, si që dim, të në Shqipëri, sporti është deshkryjes. Emigrimi po thuj se i merë çdo talent në çdo sportist shqiptar. Nuk ka shumë mbështetje nga bashkia, nga federata dhe nga gjitha në vazhdim. Rritën, shkojnë në 18 vjeç, dalin kampion kombëtar dhe pasaj po thuj se emigrojnë gjithë në jashtetit. Në radhë parë, sporti i boksit si fillim shifet si sporti ashpër. Por realisht nuk është ashtu. Në moment që bëhet në kushtet e duhura, sporti i boksit nuk është i tillë. Në radhë parë, duhet me falendëru prindit të cilët na besojnë në punën që ne bëjmë. Këtu në palestrën tonë janë 3 grupe që sërbitin në ditë boksi. Po thuj se kemi në orën 3:30 dhe në orën 5 kemi grup moshën e akademistit të UTA të boksit, të cilët janë rreth 30 sportistë që sërbitin çdo ditë, rreth 1:30. Është grup mosha e dytë, orari i dytë si mund ta quajmë, që është një grup moshë më e vogël, nga mosha 6 vjeç deri në moshën 9 vjeç 10 vjeç, që është një grup moshë të cilët ne nuk i bëjmë sport, nuk i bëjmë sport kompetitiv të boksit, por më tepër i bëjmë koordinime, rekreativitet, ja prezantojmë sportin e boksit si një lojë, pa ja kthyer atit si një fobi ose të dhunshëm. Ja prezantojmë fiks dhe në kushtet përkase. Pastaj është edhe në orën 7 mbrëmjes është edhe Akademia e Boksit Elit, cilët aty mund të spikasin disa emra që janë mbi 10 vjeç që sërbitin, Ergys Toçi, i boksier shumë i mirë kampion disa herë rradhazi kombëtar, Ardit Murja, boksier i Durrësit absolut, edhe Orgit Olla, një sportist shumë i mirë, pa harruar edhe ndonjë tjetër. Ju keni disa vite që merreni me treningun e boksit. Në vitin vit ka shtim të fëmijëve le të themi ose të personave të cilët duan të merren me boks apo ka një tkurje të numrit. Gjatë viteve të fundit sporti i boksit është kthyer në mod. Po thuj se kemi disa kërkesa dhe vajzash, edhe djemë të ri që vinë apasionohen e shikojnë dhe për vetë mbrojtje, për shikojnë dhe pasion. Sporti i boksit është një nga sportet që të tonifikon dhe harxhon më shumë kalori nga të gjitha sportet. Edhe është kthyer në mod. Ka dhe një masivitet shumë të madh. Ka një masivitet shumë të madh. Dhe jemi rreth 80-90 sportista që stërvitemi çdo ditë. Pa përmend dhe klasën e kickboksit që është veç. Po kushtet si janë? Ja kushtet optimale? Kushtet realisht ne i krijojmë vetë, sepse siç ka përmendur edhe çikmë para, po të presësh pjesën e shtetit në Shqipëri nga gjithë institucionet që nuk është prekur fare, është pjesa e sportit, besoj. Ne çdo lloj bazë materiale i ikën në kampionate kombëtare, i ikën në kampionate ndërkombëtare europiane, botënore, kudo qoftë që kena marr pjesë.
po thuj se shpenzimet i mulen vetë, po ne. Qa kuptimi? Nuk ka ne i mbështetit jashtëzakonshme, ose ne i mbështetit male nga organet përkatëse, qofte nga klubi, qofte edhe nga bashkia. Sa e vështirë është të ndjerë ose të bësh boksier? Të gjitha kuptimet le të themi, nën ekonomike, nën... Shumë e vështirë. Nuk është vetëm ajo rajë së vitës që vjen këtu, por është i përkushtim shumë i madhë. Qovë dhe i familjes, kemi disa fëmi që i kemi shumë të mirë, por nuk kam mbështetje familjare. Kemi fatin shumë të madhë që kam një nga talentët që është dhe Ledion Kola, Gracio Shoshi, që ka një mbështetje që është dhe konshme nga familja, cilët i motivon dhe i përkrat. Sepse kemi kalu shumë sportistë të cilët ka shku një farmoshe dhe pas ta ka një drejtë e një grimit. Cili është apeli i vaj? Apeli. Si që kam përmendur për parë në një intervjist tjetër, sporti i boksit shumë i vështirë. Që të bosh një boksier duhet presës, duhet duro shumë. Mështë si puna se të temë së udhirë që duhet ta mjellësh, ta uisësh, ta rrisësh, mas shumë vite është presësh kokëta. E njëta gjë është dhe me boksja, të bësh sportist. Duhet shumë investim, qoftë financiar, qoftë shpirtëror, qoftë pasioni, qoftë djersh shumë të agjuar, besim jashtë zakonshëm duhet jetë në përmjet trajnerit, sportistit dhe familjes, që të arrish bësh një boksja i madhë. Ju falenderoj që erdhët, që na publikuat dhe këtë lajmë shumë të nësishëm për ne. Ju falenderoj juve. Ledjo, përshëndetje. Përshëndetje. Për të dytin vit radhët, ti jesh parë kampion kombëtar. Apo ja? Si ndjeni? Për sa i përket kampionatit shqiptar, para një jave u zhvillua kjo aktivitet dhe dola boksieri më i mirë. Kjo fal punës që po bëjmë stërvitje çdo ditë. Kampionati ishin rreth 6-7 ekipe të Shqipërisë, në të cilat unë zhvillova vetëm një neshje në finale, për shkak se nuk kishte kundështar. Dhe kjo neshje doli me sukses. Sa e vështirë ishte kundështari? Kundështari për mendimin tim nuk ishte në nivelin e duhur që unë të rritem sa i përket boksit, por u mundova të jap më të mirën time. Ledja, sa vite ke që merresh me boksin? Me boksin kam rreth 1 vit e gjysmë, që stërvitem çdo ditë, rreth 2 seanca në ditë. Si të lindi ideja për të marrë me boks, dhe jo me një sport tjetër? Kushiri im, i cili du të përshëndes, Marjani quhet, a i më shprehu dëshiren për tyrë në boks. Unë e kam pasur dëshirë që i vogël që të futem në boks, dhe i shpreha dëshiren prindëve për të futem në boks, dhe ata më quhen për si kote lirë, po unë e shia boksen si të ardhmen time. Ndërkohë disiplina e boksit, sporti boksit në vetë vetë është një sport i vështirë dhe jo çdo prind do kishte dëshirë që fëmija i tij të merresh me boks. Sa të mbështet familja në këtë? Në fillimet e mia familja nuk është e kishte të vështirë ta pranonte se do merrem me këtë sport, si ju duke i vështirë, por me kalimin e kohës, me shprehjen e dëshirës time për këtë sport, ata u mësuan. Çfarë thon tani? Tani janë krenar që për të dy vit të radhit i është padur sportisti më i mirë? Më shprejnë nga ato marë motivimin më të matë. Po. Cili është boksieri juaj preferuar? Sa i përket boksierit ti preferuar është Canelo, cili është Meksikan. Ato e shohë çdo ditë si stërvitet dhe duke e parë çdo ditë si stërvitet mundohen marë diçka nga i. Ju stërvitë një pikrish në këtë palesër ku në ndodhe me këto lishë, në palesër në Titan, apo ja? Si janë kushtet të? Mendoj, qëfar kam parë nga palesër të tjera, mendoj se kjo është një ndër palesër të mos temë më e mira, palesër më e mirë në Shqipëri. Stërvitëm në dy seansa në ditë, nga hëna në qëtunë, dhe djelen një seansë. E ke pasion këtë sport? Po, e fillova si një kod lirë, pasaj me shprejen në palesër e mora si pasion. Cilat janë objektivet tua për të ardhmen? Objektivet e mija janë shumë të mbaja, të cilat objektivi më i afërt është
kampionati Europian, që po stërvitem çdo ditë për të bërë më të mirën atje. Graciano, kam dëgjuar që juve jeni ndër sportistët më të rinj që keni filluar boksin. Si të lindi dëshira? Dëshira më lindi duke parë sportistët që janë nga Dibra, Ketat, dhe thash ta provoj herë. Çfarë lidhje ke me ata ti? Ata kena dhe lidhje miqësie, po më pëlqen edhe shumë se sportista janë shumë të mirë. Kush të pëlqen më shumë nga ata? Gjithë. Apo si diferencën do? Si diferencën do. Ju keni ti i kena parë nga afër këta? Po. Ku i ke parë? I kam parë edhe në ring, në Gjermani. I kam parë edhe këtu, kur kam bë në ishën dibër të madhe. Cilat janë objektivat tuaja? Duke marrë parasysh faktin që ke nisur një moshë shumë të re, ke 6 vjet që stërvitesh. Në dinin tim jeni një ndër sportistët që ushtrohesh në mënyrë maksimale, pothuajse pa pushime fare. Çfarë të bën ty që të ushtrohesh kaq shumë? Gjithmonë arritje, domethënë mendojmë që të jenë sa më të larta. Për çfarë? Po gjithmonë për kampionate europiane, si dhe olimpike. Aktiviteti fundit çfarë do të thotë? Aktiviteti fundit në shenjë më fundit ka qenë në tek kodrakuajve. Si do të thotë? Ndeshja ishte miqësore. Me kë u përballa? Miqësore ishte me një të ekipit tim. Ishte vështirë ndeshja. Tani gjithë ndeshjet vështira. Kam dëgjuar që të gjithë boksierët kanë frikë përpara se dalin në ring. Ti ke frikë? Jo. Për diri se kam zhjetë këtë sporti. Nuk e kepë? Jo. Cili është sportisti jodhi preferuar? Jo vetë në arenë në kontare, por edhe në ndër kontarishtë. Momentalisht në pëlqen Mike Tyson. Qa të pëlqen të një? I ngjason pak ti me trupin, me fiziku që kesa, i shkurtër ishte, i shneqëm, i mbushur. Gjithmonë mundoj që të bëhem si ai servi. Qa të pëlqen të më shumë të një? Lëvizit ati? Lëvizit, grushët, Fenaria. Gjithë. Cila ndeshë ke parë të Tyson? Po dhuj se gjithë ndeshë. Po dhuj se gjithë, ku shikon internet? Po, në tu. Cila ndeshë të ka pëlqyer më shumë? Ajo me Holyfieldin apo me Lennox Lewisin? Me Holyfieldin më shumë. Pse? Po më duk më luftarak. Ti do, si shë shumë rikë, si shumë sol Tysoni me Holyfieldin, apo? Po normal. Ja hash veshën e njërë. Jo, gjithmonë do të më rojë, do më thënë qesin. Do të më qesin. Pa. Ajë se rrugë. Falende. Let's go.